Pentagoni tha të martën se kishte marr letra që dyshohej se përmbanin helmin vdekje prurës Ricin, duke përfshirë një zarf që një zyrtar tha se i drejtoi sekretarit të mbrojtjes Jim Mattis, raporton Zëri i Amerikës. Pentagoni tha në një deklaratë se e kishte vënë në karantinë objektin e shpërndarjes së postës dhe se FBI po analizon zarfet. Zyrtarët amerikanë thanë se zarfet fillimisht u testuan pozitivisht për Ricin, pasi u zbuluan nga policia e Pentagonit të hënë në një objekt postar. Objekti ndodhet në kompleksin e Pentagonit, por jo në ndërtesën kryesore. Ricina mund të shkaktoj vdekjen brenda 36 deri në 72 orë nga ekspozimi ndaj një sasie mjaft të vogël, sa një magjil përe. Kundër Ricinës nuk ekziston ndonjë antidot i njohur.